Luiz, Ejllit dhe Kiara Tito, të dy së bashku kur ushtrin në krevatin e Kiarës biseduan me zë të ulët, por ja zbulohet biseda e tyre sekrete që bën ditën e djeshme. Shumë kanë qenë kureshtar për të ditur se çfarë bisede bëri Luizi me Kiarën, të cilën e bën me zë të ulët, me zë më të ulët se zakonisht në fakt, por ajo që vjet re është se Luizi bashkë me Kiarën kanë biseduar rreth marrëdhënies së tyre dhe se si mendojnë ato se mund të shkoj jeta e tyre në çift nëse do të jenë bashkë Big Brother VIP Albania dhe çfarë do të ndodhë nëse ata të dy pa diskutim do të kenë hapësirat e tyre në jetën e gjithë secilit, pra duhet të respektojnë gjërat individuale dhe gjërat të cilat të mbase mund të prekin personin tjetër. Ndërkohë në këtë momente të romancës të tyre duket se Kiara është ajo që po dominon më tepër përsa i përket dhënjet të këshillave dhe distancimit që ajo është munduar të mbajë deri më tani me Luizin, por kjo gjë duket se Luizin e ka bërë më të afruar me Kiara Titon.